Moneda Europiane ka shënuar një minimum të ri historik, duke u këmbyer me 99.28 lek. Rënja vjetore e kursit të euros po shpejtohet përsëri dhe ka arritur tashmë në 6.7%. Sipas agjenteve të këmbimit valutor gjatë kohëve të fundit, kërkesa për euro paraqitet edhe më e ulët. Euro po zhvlerësohet për shkak të ofertës së lartë të monedhës europiane, që mund të shpjegohet sidomos me turizmin dhe investimet e huaja. Për 6 mujorin e 2024-s, vlera e përgjithshme e investimeve të huaja direkte arriti në 749 milion euro, niveli më i lartë historik i regjistruar ndonjëherë për këtë periudhë të vitit. Vlera e investimeve të huaja direkte paraqitet në rritje me 8% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Forcimi i vazhdueshëm i lekut ka dëmtuar eksportuesit e mallrave dhe shërbimeve, ka ushtruar presion rritjes mbi çmimet e pasurive të paluajtshme, por edhe ka ulur vlerën e kursimeve në valutë të publikut. Edhe dollari amerikan ka vijuar më tej rënjen, duke shënuar nivelet më të ulta të 15 viteve të fundit.